shkruan Ylli Pata. Vendimi i dieshëm i Gjykatës Kushtetuese përveç dimensionit thelpsor, pra që cilsoi flagrant bllokimin e Ilir Metës për emrimin e ministrit të jashtëm, pati edhe një sinjal të fuqishëm që sipas gjasave do të reflektohej edhe në vendimet e tjera. Vendimi i dieshëm u mor me unanimitet, pra 7-0, që do thotë nuk ka patur ndarje mes anëtarëve të Gjykatës Kushtetuese, edhe pse ata janë zgjedhur sipas konjunkturave të ndryshme politike, pra edhe Marsi Daxha Ferllari apo Sonila Betja, zgjedhja e të cilëve u bë nga presidenti, duke tejkaluar kritere, madje edhe vetë Vitore Tusha që u përfolsin për shtetëse e Metës, kanë votuar en blok me anëtarët e tjerë. Një zhvillim që përbën një mesazh të rëndësishëm për aktivitetin e institucionit të ribërë që ka si kompetencë interpretimin e ligjit themelëtar të shtetit. Vendimi i Gjykatës Kushtetuese për rastin Cakaj është dhënë vetëm si verdikt, pa u publikuar dispozitivi i plot në bazë të cilit do të shikohet jo vetëm motivimi, por edhe komenti që do të shërbejë në të ardhmen. Megjithatë, në themel, Kushtetuesia rikonfirmoi një aksiom të ligjit themelëtar të shtetit që ka ndodhur dhe zbatuar prej vitesh në vend, por që e kishte anashkaluar Ilir Meta, i cili si në rastin e Sander Leshajt, ashtu edhe Gent Cakajt, mori përsipër të emërojë apo të mos pranojë anëtar të qeverisë, çka nuk e ka fare kompetencë presidenti i Republikës. Kreu i shtetit ka vetëm detyrën apo të drejtën që të kërkoj verifikim nga institucionet përkatëse, mbi figurën e njeriu të propozuar për ministër, pra kriteret ligjore, ka problemet ministri të propozuar me ligjin pas verifikimeve nga institucionet përkatëse, plotëson kriteret që duen për të zgjedhur deputet, kriteret për të zgjedhur deputet, përcaktojnë në nenin 45 dhe 69 të Kushtetutës së Republikës. Neni 45 thotë, 1. Çdo shtetas që ka mbushur 18 vjeç, qoftë edhe ditën e zgjedhjeve, ka të drejtën të zgjedhë dhe të zgjidhet. 2. Përjashtohen nga e drejta e zgjedhjes shtetasit e deklaruar me vendim gjyqësor të formës së prerë, si të paaftë mendërisht. 3. Përjashtohen nga e drejta për të zgjedhur shtetasit që janë dënuar me burgim, me vendim përfundimtar të formës së prerë, për kryerjen e një krimi sipas rregullave të përcaktuara me ligj të miratuara me 35-at e të gjithë anëtarëve të kuvendit, në raste përjashtimore dhe të justifikuara. Ligji mund parashikoj kufizime të së drejtës për të zgjedhur të shtetasve që vuajnë dënimin me heqje lirie, ose të së drejtës për të zgjedhur para dhënies së një vendimi përfundimtar, apo kur shtetasit janë dëbuar për një krim ose përcënim shumë të rëndë dhe serioz të sigurisë publike. 4. Vota është vetjake, e barabart, e lirë dhe e fshet. Ndërkaq, neni 69 i Kushtetutës thekson. E para, nuk mund të kandidojnë as të zgjidhen deputet pa hequr dorë nga detyra, si gjyqtar, prokuror, ushtarakët e shërbimit aktiv, punonjësit e policisë dhe të sigurimit kombëtar, përfaqësuesit diplomatik, kryetarët e bashkive dhe të komunave, si dhe prefektët në vendet ku kryejnë detyrat e tyre, kryetarët dhe anëtarët e komisioneve të zgjedhjeve, presidenti i Republikës dhe funksionarët e lartë të administratës shtetërore të parashikuar nga ligji. Mandati i fituar në kundërshtim me paragrafin 1 të këtij neni është i pavlefshëm. Pra, Kushtetuesia i ka bërë të qartë presidentit që ai si hallg dekretuese shikon vetëm kriteret ligjore dhe në asnjë mënyrë merret me detyrën që ka sovrani. Në këtë rast, kuvendi i cili ka të drejtën e miratimit të dekretit të emrimit të ministrit. Në fakt, ky vendim nuk është se përbën një të re, pasi gjithmonë kështu është vepruar në Shqipëri, por Ilir Meta e prishi këtë traditë. Kushtetuta thjesht e futi në shina permanente. Ndërkaq, unanimiteti i anëtarëve të Kushtetutës për të rikthyer në një normalitet është një fillim i mbarë, pasi krijon gjasa se ky kut apo kjo sjellje e tyre do të jetë edhe për rastet e tjera që ata duhet të gjykojnë, deri edhe tek shkarkimi i presidentit të Republikës, që mund të bëhet nga kuvendi i Shqipërisë. Pra, në rast se motivimi dhe provat që ofron kuvendi për shkelje të rënd të Kushtetutës janë të qarta, nuk mundet që Gjykata Kushtetuese të veprojë ndryshe, pasi një shkelje e rënd është e tillë nëse motivohet dhe ka prova, ose krijohet precedenti që çdo tejkalim apo prekje të Kushtetutës nga çdo institucion i shtetit të tolerohet duke mos e vënë epitetin e rënd. Pra Gjykata Kushtetuese, me natyrën dhe formën unanime të votimit të dieshëm, ka dhënë një sinjal se ajo do të veprojë më shumë si një gardian i interpretimit faktik të ligjit themelëtar të shtetit dhe jo një institucion i ri që hyn në hise të kuvendit duke riformuluar apo nxjerr legjislacion të ri. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.